Dy familje janë përfshirë një konflikt të dhunë që mbrëmin e të hënës në fshatin Gjegjan të Pukës, ku përpasoj tre persona nga të dyja familjet kanë përfunduar në spital me plagë të rënda. Plagët janë shkaktuar nga mjete prerëse, që antarët e familjeve Marku e Zefi kanë përdorë gjatë përleshjes si pas policis. O, Fran, marë! Përpasoj kanë mbetur të lënduar Florin Zefi, Bardhe Zefi dhe Kol Marku, ky fundit në gjendje më të rënduar shëndetësore sipas bluzave të bardha. Konflikti mes familjes Zefi e Marku, siç pohon pjesëtarja e familjes Zefi, Bardhja, e cila po ashtu është e lënduar, ka ardhur për një shtyllë që ajo dhe i biri po e tërhiqnin me makinë. Ishte duke marrë një shtyllë për dritat. Erdhëm rrugës, nuk po shtella, nuk po litori afër shpejtë ati, edhe dulën zëdha, e na thot: "Çe bani thot, a dini se kam bën shit rrugë, kam paguar lek vet." Edhe erdi këtë në shof gjëllit madh, gjëllit tem. Atëherë na vishkur erdhen gjëllit vet në knes, gruja erdhen me një hundur, ki ishte me një hund, por erdi karo gjëllit mas shof. Atëherë këna zbrit në na, na jena monu me ndo, na karo në bishtit mes, në karo e muaj, aja gruja i karo anonses, e ka shkupona dirin që gjenje. Edhe mëngjesin e sotëm, krye familjar Hil Zefi ka denoncuar pjestarët e familjes Marku, pasi i rrethore 06 të mëngjesit, teksa udhtonte në rrugën e fshatit, është qelluar me gur duke i thyer xhamin e makinës. Ndërkohë, familja Zefi mësohet se nën kërcënimin e fqinjeve nuk kanë dërguar sot as fëmijët në shkollë. Fëmijën e mi nuk ka kusht i dërgoj të shkolla, sepse ndjehen në rrezik, kanë frikë shkojnë. Ju lutem duan të merren masa. Policia bëri të ditur se për konfliktin ka shoqëruar Kol Markun, i cili ndodhet në spital, si dhe Florin Zefin, i cili pasi ka marrë ndihmën e duhur mjekësore, është shoqëruar në polici.